Chiara. Chiara. O Chiara. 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 O Chiara. Ce po bën tani? Po mendem. Kam një propozim nesër, Luisa. Jam i martuar. Olta. Ce po bën? Po mendoj për ty. Vërtet? O Chiara, po ti je shumë ambicioze? Shumë. Filluar të bëhesh shumë ambicioze. Jam për e papërmaqshme. Po të dallosh. Çfarë thotë ai Chiara? A gjithuaj gjetë, sa të bëj. Do t'akoj, ti do t'akosh të izi? Po, o Chiara, po tani që po bën? Po të ndonë për ti. Po kthejnë që Chiara në këtë të lutëm. Nuk ka tarë, ma, që të kthejnë anë atyre. Mi kthejnë një që duaj që dalë është ditë anë a Luizit. Jere, harere, se s'kam kre. Si s'ka kre, ma. Nuk kam kre, unë. Qa kishe dhe një fatë? O ti me ndonë për mua. Jo. Në një gjithë bukur, qa me ndonë për mua? Po që ti shkatrosh vetë vetën. Që dalësh jashtë dhe t'jesh për anë familjes tënde. Donë për mua herë pas here? Po. Gjithmonë. Kur dalim jashtë, do rish me mua? Jo. Dojtë fitore si jam unë. Olta, do ishte after party? Dhe dhe? Po, do protestosh, do kush. Nuk jam dakord. Aha, okay, hajt, faleminderit, thank you.